Për të përcjellë të realitet të hidhur të shtetit shqiptar. Sikundër e shikoni, sot institucioni bashkisë është kthyer në burgun 313. I zaptuar nga vetë shteti shqiptar. Keni parë dhe pamje më të rënda akoma. Ku institucioni i bashkisë është uzurpuar duke shkallmuar dyert dhe duke u marrë në mënyrë më të keqe të mundshme. Si ai dut se kriminal në momentet kur institucioni ka qenë mbyllur jashtë orarit zyrtar punës. Unë jam kryetari lishëm i zgjedhur me votat e 59% të qytetarëve të Devollit. Në një proces legjitim ku shqiptarët kanë Devollin kanë shprehur vullnetin e vet për njerëzit që do t'i drejtojnë për 4 vite. Siç e shikoni tashmë, një proces ku partia shtet ka vendosur ta marrë me dhunë këtë institucion, e ka rrethuar me polici dhe e mban të uzurpuar. Nuk e di se si mundet një institucion i tillë. Nuk e di se si një institucion i tillë mund të funksionoj, mund të shërbej, mund të grabitet në këtë formë nga vetë shteti. Kjo pra, nderuar përfaqësues të medias, ky është shteti shqiptar. Kjo është forma se si drejtohet qeverisja ky shtet. Kështu është vendosur të bëhet në Shqipëri. Sikundër u thash. Sot është një ditë normale pune për ne. Për aq kohë sa nuk ka pasur një proces legjitim, normal zgjedhjesh. Për aq kohë sa qytetarët e Devollit nuk kanë shprehur vullnetin e vet për të zgjedhur njeriu që do drejtoj qytetarët për 4 vitet e ardhshme, unë do vazhdoj punën. Ku do ta vazhdosh punën? Institucioni është i zonë. Do ta vazhdoj, unë do ta vazhdoj punën time me qytetarët. Me zyrat, me policin, me institucionet të uzurpuara. E tyra i kryetari bashkia e është u shërbej qytetarve. Në zyrë... Jo të uzurpoj zyrat. Në zyrë është i kryetar tjetër tani. Më falë, kjo betej që ne bëjmë, nuk është, beteja jo nuk është për zyra dhe karike. Beteja jo është për lishmëri, për të drejtë në qytetarve. Dhe ne jemi me këta. Unë do të vazhdoj të shërbej qytetarve të mi këshu. Unë do t'jem me qytetarët këtu, atje, ku do që ata t'kenë nevoj për t'i mbështetur. Ndërkohë, kjo institucion mund të rikëshu, ne do vinë prapë nesër. Do vinë me këta zotrinë këtu, këta do vinë të qëndrojnë këtu, ne do vazhdojmë me qytetarët. Do tentoni ty një brenda? Pse më kujtoni mua uzurpator? Jo pra, keni gabim, uzurpator t'jam këtu. Unë jam kryetari i zgjedhur me votë, jo me dhunë. Si kundre patë dhe para 2 ditësh, këtu kërciti vareja që kani, në prezencë punojësve të policisë, në prezencë prefektit qarkut, në prezencë të deputetve Partisë Socialiste, është shkallmuar dera institucionit dhe ka njërë brënda në zyrë. Ky është institucion, i rëndësisë veçantë është institucion që ka dokumenta vërë. Ka shkresa, për cilat unë nuk sot që flasim, nuk mund të mbajtot asë filloj përgjësie, sepse unë nuk e di që kanë bërë ditë në premte në darë këta zotrinë, kur ka njërë brënda. Ka njërë me dhunë, si shvete patë, ju nuk ju lejuan të ishit prezent kur ju mbranda, kanë marrë dokumenta, kanë vjedhur dokumenta, kanë grisur dokumenta, kanë shtuar dokumenta, këtë nuk e diun se që kanë bërë. Se cili ishte qëllimi tyre, për tyrat e branda, për të uzurpuar institucionin, për të shkallmuar dyert dhe për ta marrë me dhunë, këtë e di vetëm partia shtet. Por ky, sigurisht ju nuk mund jetë, vetëm vend normal nuk mund jetë, vetëm vend ligjor nuk mund jetë. Ne flasim për shtet, për lishmëri. Qose flasim për pushtim, u a thash edhe herën e parë, Shqipëria është pushtuar nga Turqit, është pushtuar nga Gjermanët, është pushtuar nga Italianët, tashmë mirë se vjen pushtimi i Partisë Socialiste. Ta gëzojnë shqiptarët këtë lloj qeverisje, por t'jenë të bindur që ne, paktën për qytetarët e Devollit, unë i garantoj që do t'jem këtu 24 orë me 24 orë me ta, për t'i mbështetur në gjitha nevojat e tyre. Dhe do t'jemi këtu 24 orë me 24 për të luftuar për lishmëri dhe për të drejtë. Faleminderit.